I vetë një ndryshim, lërimi, ishte që ti kthehesh në shtëpi në orën 5, 4, 3, kurse në këtë moshë për shumë, ti kthehesh në 12. Kthehesh në 12, sepse, në fikë dhe drita, sepse ke njerëz që të presin, është ke rehatik, kështu që ja. Kështë të marrë një shok. Hajde. Sepse ke këtë që të presin.